Armët mund përkufizohen në mënyrë të thjeshtë si pajisje të përdorura për shkatrimin e forcave armike, kështu që ato përdoren në kohë lufte. Por ato përdoren gjithashtu nga forcat policore dhe ushtarake si masa parandaluese dhe shtypse. Mund të përdoren në gjueti, në kushtet e vetëmbrojtjes, ose gjatë një trajnimi dhe ndonjëherë, për fat keq, ato mund të abuzohen. Ashtu si gjithçka tjetër, armët kanë ndryshuar dhe janë përmirësuar për gjatë historisë. Këto janë armët më të fuqishme në botë. Punt gun. Kjo është një punt gun, shotgani më i madh në histori. Kjo armë kishte një gjatësi nga 2 deri në 4 metra dhe peshonte të paktën 50 kg. Në 1920, policia amerikane sekuestroi një armë të tillë që peshonte 113 kg. Këto armë përdoreshin për të gjuajtur zogj. Nga gryka e kësaj arme bashkë me barutin futeshin edhe 500 gram saçme. Më pas, me një të shtënë të vetë me punt gun, mund të qëllonte plot 50 zogj të egër. Në fundin e shekullit të 19, kishte një frikë për një shfarosje masive të zogjve, kështu që ky shotgun monstruoz u shpalli jashtëligjshëm në shumë vende. Për shkak të madhësisë, punt gun kishte një shtytje të jashtëzakonshme. Për të zvogluar shtytjen, kjo armë duhet të montohej mbi një varkë, e cila më pas ngjante më shumë me një anije pirate. AA-12. Shotgunët janë arma ideale kur ndodheni afër me armikun. Problemi i tyre i vetëm është se duhet ta rimbushni vazhdimisht. Kjo është arsyeja pse u shpik shotguni automatik AA-12. AA-12 mund të mbushet me 32 fishek dhe duhen më pak se 12 sekonda për ta zbrazur tërësisht këtë përbindësh. Edhe pse është 2 herë më i ngadaltë se pushka M16, mos harroni se ky është një shotgun. Ju mund ta gjeni shotgunin automatik AA-12 në Call of Duty Modern Warfare. Thunder 50 BMG. Imagjinoni të jeni përballë një tanku me asgjë tjetër vetëm se një pistolet. Thunder 50 BMG është pistoleta e vetme në botë e aftë për të deportuar një tank. Që nga emri Thunder 50 BMG, mund të kuptojmë se është e krijuar për fishekun e famshëm me kalibër 50, që është i njëjti fishek që përdoret për mitralozët M2 apo në sniper M82. Kjo pistolet vërtet që mund të deportoj mburojën e një tanku, por vetëm në distanca të afërta dhe në vendet më delikate. Thunder 50 BMG nuk është përdorur asnjëherë në detyrë. Ka një forcë shtytëse shumë të madhe e cila mund të shkaktoj dëme të shumta personit që e shkrep. Të vetmit njerëz të interesuar në këtë pistolet janë koleksionistët e armëve që nuk kanë frikë të testojnë në duart e tyre. Pfeiffer Zeliska 600 Nitro Express. Ekzistojnë vetëm dy të tilla në të gjithë botën. Peshon 6 kg, pothuajse sa 2 AK-47. Gjatësia e këtij revolveri është 55 cm. Ky model u zhvillua në Austri në 1995. Revolveri u dizenjua për fishekun e gjuetis më të fort të asaj kohe. Të qëlluarit e kësaj pistolete është e rrezikshme dhe e kushtueshme. Një shtënë e vetme kushton mes $70 dhe $100. Kjo armë njihet se shkakton tronditje në trut tek personat që nuk përdorin mbrojtjen e duhur të veshëve. Ky revolver u krijua për të gjuajtur kafshë të mëdha afrikane si bufalo dhe elefant. Deri në 1988, Nitro 600 Express konsiderohej fisheku më i fortë në botë, derisa u zëvendësua nga Nitro 700 Express. Ky fishek është i aftë të rrëzojë një elefant. Pushkët të veçanta janë dizenjuar për të përballuar fuqinë shtytëse të këtij fisheku. Mitralozi KPV. Mitralozi sovjetik KPV është një përzierje mes një mitralozi dhe një pushke antitank. Kjo armë mund të deportojë mburoja me një trashësi prej 35 mm në një distancë prej 300 metra.
Fishekët që përdoren nga mitraljozi KPV janë fishek anti-tank 14.5 me 114 mm. KPV mund të qëlloj shënjestra në një distancë prej 2 km dhe të qëlloj objekte aerore në një lartësi prej 1.5 km. Nuk është për të çuditur që ky mitraljoz është konsideruar më i fuqishmi në botë për 70 vite me radhë. Një tjetër mitraljoz i famshëm rus është The Cord. The Cord shpesh ka dhe një dulbit bashkëngjitur. Për shkak të saksisë së lartë, shpesh referohet si snajper i mitraljoz. Kalibri i tij 12.7 me 108 mm mund ta godas armikun edhe përmes mureve të një ndërtese. Pesha e tij relativisht e lehtë e lejon atë të përdoret në një pozicion të caktuar, gjithashtu edhe në dorë. Aftësia për të qelluar 600 plumba për minutë dhe lehtësia në përdorim e bëjnë The Cord një zgjedhje universale. Enzio. Kjo është ajo çfarë ndodh kur vendosni dulbin në një armë anti-tank. Enzio 20 mm është pushka më e fuqishme në planet. Është e aftë të godasë shënjestrën në një distancë rekord prej 4.5 km. Për krahasim, maksimumi i sniper Barrett M2 është 1.8 km. Gryka e Enzio është pothuajse 4 herë më e gjatë se e sniperit famshëm M2. Kjo armë qëllon fishek të kalibrit 7.9. Njësoj si mitraljozi M61 i avionve dhe helikopterve ushtarak. Diametri i tyre është rreth 5 cm. Këta plumba janë të aftë të vrasin shënjestrën në brendësitë një automjeti të blinduar. Dhe nëse ju duhet hidhni në erë diçka, mund të vendosni plumba shpërthyes në Enzio 200 mm. Kjo armë do të ishte problem për çdo tank dhe është e aftë të deportojë jelekët antiplumb. SSK 950 JDY. SSK 950 JDY qëllon plumbat më të mëdhej në botë, 24.1 me 75 mm. Ky është fisheku më i madh i prodhuar për një armë dore. Kështu duket plumbi pasi godet shënjestrën. Është thjesht e pamundur ta mbani këtë armë në dorë pasi peshon plot 23 kg. Kjo është e barabartë me 8 pushk M16. Një shtënë vetë me kësaj arme kushton $80. Glock 17. Ndërsa Glock 17 austriak është një ndër pistoletat më të mira në botë, Glock 17 i modifikuar është një armë automatike. Një karikator që mban 50 fishek u ndërtua për këtë pistolet, dhe kur kjo nuk doli të ishte e mjaftueshme, kapaciteti i saj u rrit në 100 fishek. Kjo pistolet është perfekte për ata që nuk kanë shënjestër të mirë. Glock 17 i modifikuar është 2 herë më i shpejt se AK-47 dhe më pak i shpejt se sa M16. Karikatori me 100 fishek mund të zbrazet në vetëm 5 sekonda. Pesha e kësaj pistolete bashkë me karikatorin që mban 100 fishek është 3 kg. Glock 17 përdoret nga policia në shumë vende të botës. Në Shtetet e Bashkuara pothuajse gjysma oficerëve të policisë janë të armatosur me të. RPG-28. RPG-28 është raket hedhësi anti-tank më i fuqishëm në botë. Është i aftë të deportojë një shtresë metali 1 metër të trashë. Bunkerët prej betoni nuk kanë asnjë shans ndaj RPG-28-s. Ky raket hedhës përdor të njëjtin kaliber si disa nga tankët modern më të mirë. Për krahasim, diametri i një CD është vetëm 120 mm, ndërsa diametri predhës së RPG-28-s është 125 mm. Kjo armë mund të qëllohet lehtësisht për të shkatruar automjete kundërshtare në 300 metra distancë. Minigun M134. Minigun M134 është rekord mbajtësi absolut për shpejtësinë të qelluarit. Në një sekond, 6 grykat e tij qellojnë 100 plumba. Kjo është e barabartë me 3 karikator të AK-47-s. Minigun M134 është i aftë të godasë shënjestrën në një distancë prej 1.5 km, por është më efektiv në distancat të afërta. Është e frikshme ta imagjinoni t'jeni në vijën e zjarrit të Minigun M134. Në 2020-ën, shpiksit e M134 premtuan modifikimin e armës për të rritur efikasitetin në distancë dhe për ta bërë atë të qelloj fishekët më të mëdhenj. Rezultati është Profence M134,
një minigun që lejon komandimin nga distanca. Do të ishte pothuajse pamundur të neutralizonit një të tillë pa një RPG-28. Minigun M134 është një nga armët më spektakolare të gjitha kohërave. Cila nga këto armë është e preferuara juaj? Na tregoni më anë të komenteve dhe mos harroni të bëni subscribe për videon e radhës.